Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Sot do flasim për perceptimet mbi hapësirën publike. Situata e parë, si e percepton një qytetar një monument kulture siç është Kalaja e Krujit për shembull. Kalaja e Krujit. Po, ti je qytetari, unë jam një polic. Po, fillojmë. Unë jam qytetari që jam duke ndërtu i lokal mrena në Kala të Krujit. Mirë, fillojmë. Veshjat, gurshet, ore. Pas salcat ai gunë, pas çe do bone, pas çe janë neri. Hajde në natë mendri. Veshjat unë, çe do bone si kina pta bo. O, o. Oni. Çfarë e të bë? Ina kratonin, ina kratonin, ina të bë i lakal që ato ke kala janë, qaka? Ku po e bë lokalin ti më vë? Që ato mrejnë, ina të e bë e pa shalë sataj, ua pitë skot, ata mora, he di ti më... Haune? O ti, është monument kultura e ose njëri me bë lokal ty, a kuptoti? Ska pa thonë kush, jo si ina kratonin, ina të bë të bëj që atoni. O ti? Po të bëj që atoni? Ske për të bë lokali? Po kam të bëni? Po ske për të bë së kala janë Skëndërbeut ajo? Pa i ka vdekre, ska për thonë gjo. Si e percepton një grua koshin e plerave në lagje? Po? Ti ajo gruja unë kom shiu jotë. Ti ve flakën. Veja. O, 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 që bomi, që bo? Pse me qaka? Qa e të bomi? Ti ve flakën. Shimi ti ve flakën mi, po lejme se i mërë bashkia plerat, me më të rëziti. Shti ishte për bashkin, kishin ardim ka 3 plenat, po e më dujfu flakën. Moj zonjë. Ha? Po si më i vë flakën plerave për në ndotë apqirën publike, ma... A e diti qa i bon me këtë më vrimës o zonit, ma i? Vrimës o zonit? Po. Se mos është vrima jote, po vrima o zonit është... Situata tjetër, si e percepton një fëmi, po. Një vënd parkimi i kryeqytet. Unë jam të parku, ti e i kalla mo. Më bëjle vartë. Po, hajtë, po, po parkoj unë. Po. Heqër, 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 heqër. Hëgjër, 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 ati maj, ati maj, ati, ati, ati maj. Maj, maj bi bilek. Urdo? Maj bi bilek. Se? I bilek, se është venim, është venim, e kam të unë veni. Si me ke zënë ti veni, në zveni bashkis, parkoj unë ku të du. Maj bi bilekër. Nuk t'jap, lek. Maj bi bilekër. Nuk t'jap. Ta përgjën e pasurin të maj bi bilek. Nuk t'jap lek, më më. Nuk të me dhoni lek. Jo, nuk t'jap. Hik, hik, hik. Kur kësesh pas një ore, e, kush ma ka grëfish makinën mu, më? Ndeshe me dhoni milek, pagu ishin milek, tëshin për me lirë makinën. Si e perceptojnë hapësirën publike në një fshat diku afër Gjirokastrës? Po. Ti ai, ai fshatari. Ai fshatari, po. Un jam një që të bëj intervistë për televizion. Po. Fillojmë. Zotri, shmendim keni mbi nismat për pyllëzimin e Shqipërisë? Jemi shumë dakord, mo. Po. E të pyllëzohet të gjithë Shqipëria, mo. Po. Po të mbillet në gjithë Shqipërinë, mo. Juve, po. Juve pyllëzoni në zonën tuaj? Neve jemi shumë dakord me nismën e qeverisë, mo. Nuk kemi asgjë kundra qeverisë, mo. I bëj thirrje edhe qeverisë, edhe ministrisë së mjedisit, vetëm të na japin lejen se pyllëzojmë vetë, mo. Të na japin, të na japin leje, mo, se pyllëzojmë vetë fshatin, mo. Zotri, urdhëro, mo. Çfarë pemësh mbillni ju? Mbjellim pemën e lumturisë, mo. Situata tjetër, si e percepton një grua shitse ambulante trotuarin e rrugës? Po. Ti ajo gruaja shitse ambulante, po. Un jam polici bashkiak. Jam të shkuar ke veni ku shes. Në trotuar. Mbaton trotuarin. Hajde. Më kezon venin të mos mos e shteni. Kam i mujë si shesët unë, ke zonë ti, të shqit lakra! Shteni! Si jetë ke qenona? Aj, dhe zhizë ke nona! Atë moshën, ma jetë ke qenona, ma jetë, ma jetë! O qëna, për në qikë buket jasë dhe motët, e mojë në vete. Maja nonsë, maja nonsë, maja më spikoj shiu, maja. Shit, pra shit, ha. Ha, aj, di zinës ke nonë, ha. Aj, di shqip njom, ha. Aj, di spinoj, si në spinoj, pa. O, nonë. O. Qa e të botë? Të shqip. Qau, së slejohet. Se më qure. Qau, pra së slejohet, mlejt bëj punën mu, mlejt bëj... A, në unë punë teve, ka marrë me gotën. Aj, a, që nore. O, nëne. O, ti qënë. Shteja të trongë lituj ma njefë, kam të minohë që nëte. Hacët e. O, nëne. Pa! Po, suqove, do të konfiskoj arkat, ha?
Dili për zot nonë, dili për zot. Dili për zot. Nona, nuk lejohet, çopët. Se nuk lejohet. Nuk lejohet mos hapësirë publike, ke zonë hapësirën publike. A tjetër të bo palatë atje unë me dy arka, së të më moti. Arru. Sa më duhet mu me atemi? Ty të kam kap, unë sërë të kam kap. Qare? Sërë të kam kap. Sa herë të kam kapun ty? Sjaf shatoj e ka rujt nona njën, pap, sjaf shatoj! Asi e, si ka kap! Asi e!